Kristalet e grafitit kanë një strukturë shtresore në shtresat individuale, secili atom i karbonit është i lidhur me tri atome të tjera të karbonit. Lidhje në mes të atomeve të karbonit në një shtresë janë të forta. Shtresat individuale mbahen të bashkuara me forca të dobëta dhe mund të rrëshqasin njëra mbi tjetrën sikurse letra nga paketa e letrave. Densiteti i grafitit është më i vogël se densiteti i diamantit dhe është 2.2 gram për centimetër kub.